U-Report Kosovo është një platformë globale ku ju mund të raportoni sfidat me të cilat përballeni si student, profesionist, ambient më të mirë dhe cilësi në jetë, duke mbetur anonim në raportimin tuaj. Pse duhet i bashkuheni kësaj platforme globale? A jeni 100% të kënaqur me jetën dhe ambientin ku jetoni? Nëse përgjigja juaj është jo, atëherë ju duhet të veproni dhe të raportoni. Nëpërmjet raportimit do të zgjedhim shumë probleme shoqërore të cilat na rrethon. Cilat janë sfidat më të mëdha që hasen nga rinia e Kosovës? Papunësia, droga dhe krimi, dhuna dhe kërcënimet në shkollë, vetmia, mos integrimi apo depresioni. A mendoni që ka bursa të mjaftueshme në fushën tuaj të studimeve? A mendoni se ka parqe të mjaftueshme për fëmijë? Po është porta mbeturinash? Po ndryshim publik, a ka të mjaftueshëm? Po ashtu edhe gjelbrim, cila është sfida më e madhe që hasni në qytetin tuaj? Ajri ndotur, trafiku, papunësia, mungesa institucioneve shkollore, cila është sfida më e madhe që hasni në vendin e tuaj të punë? A keni qasjen e ambulante dhe spitale dhe mjek të certifikuar afër vendbanimit tuaj? Anketat do të bëhen së bashku me institucionet qeveritare dhe OIC të Kosovës që punojnë për të zgjidhur ato sfida dhe vështirësi që ju i identifikoni si U-Reporter. Rezultatet e çdo ankete mund të shihni në Western Balkans U-Report.in në kohë reale dhe të ndani si pas gjinis, moshës dhe komunave të Kosovës. Bëhu një pjesë e kësaj platforme duke regjistruar në Viber ose Facebook për të bërë ju reportera për Kosovë dhe skeno QR kodin Messenger. Skeno QR kodin në Viber, hapni Facebook dhe na dërgo një mesazh për të bërë ju reporter. Ju Report Kosova është papagesë për të gjithë ju që i keni së paku 15 vjet. E armia të takon ty, bëhu ju reporter për Kosovë dhe ngrete zërin për një të armë më të mirë. Ju report papagjes, anonim i shpejt dhe i sakt.